Trin, përfaqësues të mediave, përfaqësues të shoqërisë civile dhe përfaqësues të partive politike. Mirëseardhët në ceremoninë e nënshkrimit të deklaratës për rritjen e vështirjes së grave në procese zgjedhore. Me një herë përja ja fjallën zonjës Bardite Daka, kryetare e Komisionit Qëndrosh të Zgjedhjeve. Okay. Përmë përfaqësues të subjekteve politike, përfaqësues të medjave, përfaqësues të shoqërisë civile. Fillimisht dua të them se demokracia nuk ju takon dhe nuk është e lidhur vetëm me një gjeni, por ajo është një vlerë dhe mundësi që ju takon të gjithëve. Bashkë me këtë drejtë krijohet mundësia për të drejta tjera. Padyshim se zgjedhje, pjesëmarrja dhe përfaqësimi janë elemente thelbësore për demokracinë dhe demokratizimin e një shoqërie. E drejta e votës, si e drejtë për të zgjedhur drejtësisht përfaqësuesin, ju takon të gjithëve që arrin moshën e përfaqësuar me kushtetut. Kjo e drejtë nuk është e kufizuar nga raca, gjinia, besimi apo statusi social. Ne jetojmë në një shoqëri që deri vonë ka qenë edhe më e mbyllur dhe jo të gjithë kanë mundur të shfaqin ambicjet dhe prirjet e tyre. Hapja e shoqërisë tonë nënkupton edhe pranimin e përgjegjësive të reja të gruas kosovare dhe në këtë drejtim edhe të rritjes së mundësisë së saj për të zgjedhur ose për të qenë zgjedhur si një e drejtë e patjetërsueshme që buran edhe nga kushtetuta e jonë. Por ajo që duhet të bëjmë ne si shoqëri është të përpiqemi për të rritur pjesëmarrjen e grave në realizimin e kësaj të drejte. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pas përfundimit të një procesi zgjedhor merret me analizimin dhe hulumtimin e fenomeneve që paraqiten gjatë atij procesi. Duke e ditur se pjesëmarrja në zgjedhje në nivel vendi është diku rreth 25%, konsiderojmë se të gjithë së bashku duhet të bëjmë edhe më shumë për edukimin e qytetarëve me të drejtë vote. Pra këtu nuk dua t'i daj në votues meshkuj apo femra, për rëndësinë që ka zgjedhje dhe vota e tyre. Të nderuar të pranishëm, për fund, me lejoni të them se pjesëmarrja në zgjedhje, por edhe përfaqësimi gjinor, është njëra nga vlerat themelore të zhvillimit demokratik të një shoqërie. Prandaj është detyrë dhe obligim të gjithë neve që të zhvillojmë elemente theksore të demokracisë. Patyshim se edhe sot në shkrimi deklaratës për rritje në përfshirje së grave në procese zgjedhore shprej për kushtimin tonë në arritjen e këtij qëllimi. Faleminderit për mendjen.